Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Është këndi ekselencës, rubrika që jufton të ndiqni dhe për vetë personazhin, por dhe për vetë ekselencën që ne promovojmë në këto program. I ftuar ju për sot është përzgjedhur me kujdes. Ai shkruan vazhdimisht në të përditshmet, përkthen, publikon, komunikon me fuqinë e një fjale të pastër me kolegët, studentët, sepse e mbron fjalën me fanatizëm dhe shpeshherë madje edhe në intervista të ndryshme që e kemi patur mundësi ta kemi në Villa 24 të korrigjon me dashamirësi për përdorimin e saktë të fjalës shqipe. Ai është përkthyesi, shkrimtari dhe pedagogu Edmond Tupja. Përshëndetje, mirë se vini në programin ton, kënaqësi në fakt se është vini në Villa 24. Kënaqësia është paqe madhe edhe për mua. Faleminderit, do të ulem dhe do të prezantoj me studentët, të cilët në fakt kishin shumë dëshirë që të ishit pjesë e këndit e ekselencës. Është Rigels Lenja, është student ekselente Dega Histori. Përshëndetje, mirë se erdhe Rigels. Mirëmëngjes Niki, profesor, mirë se erdhe. Është Albina Dokollari, që është student ekselente e Gjule Tërsis. Faleminderit Albina, mirë se erdhe. Përshëndetje Niki. Përshëndetje. Fiona Përllaku, që është maturante ekselente, profesor dhe do të jetë studente së shpejti e inxhinierisë elektronike dhe komunikimit digital. Përshëndetje Fiona, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Elsa Çerpja është një studente ekselente gazetarisë dhe komunikimit, është bashkuar për e të parë panelit dhe këndit ton të ekselentës. Mirë se erdhe Elsa. Faleminderit për ftesën. Profesor. Po. Thuhet dhe e keni thënë dhe ju shpeshherë, po besoj se fjala është ajo që fjala është e para. Është e para. Po, ka një shprehje të bukur për fjalën. Fjala kocka ska dhe kocka thyen. Që në vogëlim madje që e keni kultivuar dhe jeni rritur me atë kritikën për përdorimin e fjalës sakt, qartë dhe pastër. Ndoshta nga babai që keni patur, edhe ai gazetar, ka botuar libra, jeni ndikuar nga ky sepse ju shoh që në çdo intervistë korrigjoni gazetarin për përdorimin pikërisht të fjalës. Do ta nisim me fjalën sot. Po, është e vërtetë. Fjala ta dhon njeriu nga kafsha. Ne artikulojmë gjuhën në dy nivele. Me tinguj ose shkronja formojnë fjalë dhe me fjalë formojnë fjali. Mm-hmm. Për shprehur mendimin. Kafshët nuk e kanë këtë. As primatët e lartë, domethënë shimpanze ose gorilla ose këto. Jo. Pra unë jam rritur me dashurinë për fjalën, për vetë faktin siç e thatë ajo që babai im ishte një gazetar, shumë kërkues ndaj fjalës, mënyrës së shprehjes, të shprehurit, stilit. Mm-hmm. Dhe autori dy librave me kujtime, Kos luftës. Por ishte i pamëshirshëm në këmbgulin e tij që fjala e saktë shpreh, mendimi i saktë shpreh nga një fjalë e saktë. Mm-hmm. Ose nga fjali të sakta, nga fjali të sakta. Kështu jam rritur unë. Pastaj gjërat ndodhen rrodhën krejt si natyrshëm, sepse un kam pasur mësues gjuhë, flas këtu e 60 vjet përpara, shumë kërkues dhe ata. Pra, jeni rritur me një lloj dashurie për fjalën. Si flitet sot? Si flasin shqiptarët? Po, sot tani po. E pastër. Ka shqiptar, për fat mirë ka ende shqiptar që e flasin pastër shqipen. Ka, jo pak. Por në shtresa të caktuar shoqëve shqiptare, tek të rinj, sidomos vjetër, ndikimi i gjuhës tuaj, i anglisht, i gjuhës angloamerikane, madje jo vetëm i gjuhës angloamerikane, por edhe i gjesteve. Mënyrave të atyre që na dalin nga shpirti, kur kemi gëzim ose idhërim, si janë pastirmat, nuk themi për shembull jo, themi wow. Rrezik një ditë do ta shkruajmë WOW. Kam filluar. Kam të shkruaj kështu. Se në Facebook apo në rrjetet e ndryshme në media. Është ndikimi këtyre. Por unë mendoj që janë ca gjëra që tek të cilat duhet të heqim vëmendje. Sepse gjua, çdo gjuhë, jo vetëm shqipja, formëson, përcakton mënyrën tonë të parit të realitetit. Mm-hmm. Kjo përbën atë tharmin dhe sharmin, më fani fjalën e huaj, e një gjuhë. Çdo gjuhë nuk ka gjuhë të mëdha e të vogla. Ka gjuhë me shtrirje të mëdha, me shtrirje të vogla. Po gjuha është e madhe. Për përdorimin e një fjale të huaj, por ne shohim në komunikimet e përditshme, në retorikën e përdorur në parlament, në deklaratat e ndryshme, konferencat e politikanëve, por edhe atyre që duhet ta mbrojnë me fanatizëm fjalën, përdorimin e shumë fjalëve. Është gjë e mirë apo e keqe kjo gjë? Shiko, do hyn fjalë. Patjetër do hyn fjalë. Fjala kompjuter do hynte. Apo jo, ose ordinator, po hyn fjala kompjuter.
ka plot fjalë që hyn kështu. Por aty ku shqipja i ka fjalët e saj dhe hyn fjalë uaj dhe me dhunë për zero. Kjo duhet ta mbrojmë. Kjo duhet ta mbrojmë. Për shembull kemi fjalën kujtesë, po ikën fjala memorie tani. Edhe ai që zgjidh gjuhuaj, fot memorie. Është vërtet. Mos zgjatemi më tepër se këtu mund të flas me orë të tëra. Po, për fjalën patjetër. Unë do t'ja lë radhën tani kolegëve, do ta thoja, sepse tash në një farë mënyrë edhe ju jeni zhdhëruar në kolegët e mi, ë, për intervistat që bëni me personazhet. Kush ka merak të parë tani? Elsa, meqense është puntat e parë ku marr pjesë dhe do e nisja duke thënë që në momentin që u informova që do isha pjesë në këtë puntat, pata një kënaqësi dyfisht. Së pari sepse është kënaqësi të përfaqësosh elitën studentore të Universitetit të Tiranës, rrjetin studentëve ekselent, por së dyti kënaqësia ishte akoma edhe më madhe kur mora vesh do informova që do ishte ju i fituar. Kam qenë një ndër ato studentët që ju kam admiruar për mënyrën e komunikimit dhe shpeshherë kur gjeja mundësinë dhe kohën, ju kam ndjekur në takimet ku ju jeni ftuar, por edhe në disa leksione. E t'ju them të drejtën, kam admiruar edhe mënyrën se si ju e zhvilloni diskutimin. Jeni ndër ato pedagogët të cilët unë konsideroj pedagog emancipues dhe jo pedagog që vinë dhe thjesht referojnë. Edhe leksioni juaj, takimi, biseda me ju ka qenë gjithmonë si një premier. Kështu që për të kuptuar ndoshta edhe këtë ecuri suksesi, por edhe këtë arritje që keni patur, do doja që të ktheshim vitën më parë, kohën në cilën ju keni qenë student. Pra si ka qenë profesori student ose ndonjë ndodhi diçka që ju mbani mend dhe doni ta ndani me ne? Në moshën tonë profesor. Si e mbani? E kuptova, falenderoj. Kam një vogël lidhur me dy fjalë nga pikpamja gjuhësore. I lam për në fund të profesor. Fjalët, jo, ishin nga pikpamja filozofike gati ose shoqërore ose nuk e di. Përdoret termin admiroj dhe adhuroj. Unë mendoj që intelektualit të paktën nuk duhet as të admirojnë, as të adhurojnë, se kështu lindin diktatorët. Tjetrit hyn vetëm qef. Po. Respektoj po. Fjala respekt është një fjalë më e bukur që ka gjuhë shqipe, gjuhë franceze, gjuhë italiane, angleze apo respekti. Respekti dhe kureshtja për të mësuar. Ata që kanë një farë përvojë më tepër se ju. Prandaj një pjesë e egosime u miklua nga fjala admiroj dhe fjala adhuroj, por e pjesa tjetër që i kundërvjet kësaj pjesës të parë, ajo është goxha syçelët, vigjilente. Kështu që unë mendoj që duhet thënë ju ndjek me interes, por admirimi, adhurimi sidomos është rrezikshëm. Adhurimi është pa kushte. Perëndia nuk ja rekomandoj këtë intelektuale. Ma dhe asë njëri adhurimin pa kushte, sepse të bën sklav të dikujt. Më fani, po të regojmë i ashpër. Por admirimi është i rrezikshëm. Sidomos adhurimi. Adhurimi. Gjithë fatkeqësit të planetit të tokë vinë nga adhurimi. Adhurimi pa kushte është i frikshëm. Pra, atëherë, kthehemi tek studentëria. Ka pyetë koha studentërisë. Studentëria, po. Shqipa është, pa koha kur isha student. Po, pa shtesë. Kur isha student. Unë pata fatin që të shkoja në Francë, në vitin 1965, 11 nëntor, 65, unë isha për në Francë. Dhe më di arrita në Francë, më sakt. Unë kështë që një student, një nëzënës në gjimnas, shumë i mirë, së po themi i shkëllqyër, sepse kësha marrë dhe 7, dhe 8, 9, por dëftesën e pjekurisë, kështë që qëhet akoma, dëftesën e pjekurisë, po. E mora me të gjitha dita me një nëntë në fizikë dhe kisha kërkuar që të më dilte e drejta për studimit për fizikë dhe fatkeqësisht në fizikë më pata një problem. Një problem me pedagogun e fizikës, sepse unë mbrojta dikët që kishë bërë kopje. Nuk e shita shokun. Nuk thash që dikush ka yrë, ka hapë të në tuaj profesor dhe ka marë ditarin tuaj, ka parë cilët i do ishin studentët që do pysit ju. Dhe unë thash, nuk e di kush e ka bërë, apo që në tuaj. Dhe për këte, kam dëshmitar Agim Fagun. Agim Fagun është sportisti mirë njërë për sebolist. Dhe për këte unë pagova. Pagova me një nëndë, po në fakt, a i desh në vitet 8, që mora vesh në fund, por në dyrim petakotirë për nëndë. Në fisë këtur, kër unë isha i dobet, dhe më thënë, për në vini... Si ka mundësi se tani jeni shumë aktive dhe... Pa aktive, zë thotë që fare, me ndrish jam aktive, edhe fizik jam aktive. Por nuk isha i dobet, isha... Nuk e di, po të dijem të klasës kur vraponin, nuk dilja nga të fundit. Pa, nuk isha Usain, si që ote, Usain Bolt. Nuk isha. Dhe, por kështë një gjë, isha, kështë një loj, kër i shkojnë, mësoja, këtë që apunoja,
Po kisha nuk kisha emocione në lëndë, në asnjë lëndë. Isha si impir. Nuk dridhesha për para ta fjali i brezoj, ja. Atë që i kisha mësuar, shu kam qenë në gjitha provimet një të ndime. Se përgatitisha dhe isha si impir. Do me impir në kuptimin pa emocione. Shka ishte një avantaj i madhë, ishte një plus. Një djalë i ri, një djalosh i ri që rvite nga Tirana në Francë. Atëherë vajta atje, ishte një mjedis tjetër komplet. Fare, gjithë shka me varë, por u pështata. Kisha një frangatësie që herë pasi e kam dhe sot. Në mjedisë që nuk i nuk kam një. Ka përshka me emocione, po pështatëm shpejt. Dhe mund të metër nga 4-10, bje me 4 këmbët. Nga njerë përdojrë dhe bishtinë, për të mështetër, 5 pika në vend. Nuk u joshot, a i shumë për të ndenju në Francë? Jo, jo, se e dija përvojnë e atyre studentë shqiptarë që me të këtyre nga bashkimin sovjetik ishim martuar me rusë dhe patën probleme, e dija këta, asë më shkam e ndërë më. Profesor, keni qënë në një nga momentet ku në Francë ndodhin lëvizje imi gjithëteta, ku qënë në detyrimi në stojnëza për dorëheqje të Charles de Gaulle, një nga njëzë më të fuqishëm Francës në asaj kohë, po me një impakt të zakonë që më dhe sot. Realisht, më të qënë demitifikim i lideri, se e që një lider historik. A me ndojnë atë kohë se mund të ndodhë edhe kjo me Enver Hoxhën, i cili kështë filluar të bëshe gjysëm hini, në basi e konfiskoj Prindë e mi këshim bërë luftën e së nëshëmëtaj, ishë një orën brigatë parë, ishë arritur me së pari, me atë që është njerëzore, dashurim për tjetrin, ti besosh tjetrin, ta duash tjetrin, të janë parime të përboqme, që njeri ju i merë, zakonisht nga më të, në atë kohë i merënim, edhe nga gjyshja, për dhe nga prindrit, është edukata judeo-kristiano-islami. Pjesa e ndryquar. Unë jam ateist, po them që Theja në fillim fare ishte një mjet për të kufizuar njëri unë instiktit e ti, për të kryuar vendosur një farë regulli dhe për të formuar njëri unë shpirtërisht. Pastaj, historia një jetë me inkuizicionin, me deri tek shteti islamik sot, ISIS, si e thonë. Por, isha mësuar kështu, në këtë, isha edukuar. Do më thonë, më dhim se aji që s'kishte, kisha një matë në fliste për këto socialistët utopistë, Oweni, Saint-Simoni edhe një tjetër, që e emri si s'me vjen tani, që ishë njërës të pasë dhe i dojnë bënë, në realitet, bënë gogja përpjekje për të kryuar furieja. Për të kryuar tip ndërmajsht të mëdha, ku të vinin të varit punonin dhe dërëshopa. Ishë një utopi. Dhe ishë arritur me ime mëmë të regonte roman që kështë ledzuar ku kështë qenë rej fare, Konti Monte Kristos, Bia e Malkuar, romane sentimentale, ku kështë mirësia për bale me egrësin dhe triumfon dhe gjithmonë e mira. Happy end, që thonë, fundi luftur. Kështu që unë kështu ishë arritur, dhe adheu, lufta, jo dhe partija nuk e përmente i matë partija, për thoshe, edhe fryma, ishte adheu, familja, kështu që asë e shkojë në dërmën të rjatje. Ate, për të qenë i sinqert me ju, politikisht pra isha marxist-leninist, si stuar. Pra ndaj dhe u solidarizova shpirtërisht me lëvizje në vitin 1968. Si një vitë studentore. Po, por me kisha dhe bursisht një qeverisë franceze, pra u shqesha me një bursë, që e pagonin francezët, taksa paguzi francezët. E si për që asë një gjë nuk ju mbanë të në Francë? Jo, do vite kjo pytje, ka antena kjo zonja. Dhe sigurisht unë vibrova pra, isha në unison, si shtonë muzikantët me levizjen. Marxist-leninista, kështë shokë marxist-leninista, kështë qenë dhe në Shqipëri, jo, që të vini më vonë në Shqipëri. Por, kisha dhe një parim tjetër, parimi i edukatës qytetare, i mirë njojës. Unë isha haja bukën e francezës, taksa paguzi francezës pagonin prusën time. Unë nuk mund të hidhja, të qëlloja me gurë policinë francezës, ishte shteti, ishte vëndi policjeshle. Kështu që nuk e bërë një gjithë tjilë, por isha dakord se dushin ndryshime, sepse në atë kohë kishte, da me thënë, ishte një levizje sociale, sepse në shtëpit e shtëpit e vagabondë, që është një këtë dhe në shtëpit e riedukimit për fëmi i këshu, 96% të fëmive, ose të tërinje, ishin në klasa punëtore, ose fshatarësia. Të tjerë, 6% ishin nga shtesat e tjera. Kurse në universitet, shkonin vetëm 6% në klasa punëtore. Të tjerët ishin nga shtesat e mesme dhe shkesat e larta. Pashtë kishte një arsye, por
Por, më shkoj një ndërmënd të rija. Jo për qështje politike, po që njohë një vajzë që më përqenë të shumë. E kemi dhe këtë qështje. Po, e kemi dhe këtë qështje. Po, e kemi dhe këtë qështje. Po, e kemi dhe këtë qështje. Nuk uzova. Nuk uzova se mendova pasojët të kishte familja ime. Vlezrit e, dere ke kushojnë të pare tjera. Kushe do të profesor? Po, me ishen fatër. Nuk e t'ja ju përgjigja për tjesh? Po, ishte. Dhe më korrigjoni se... Vetëm do të ju lutesha pak më shumë, se kemi shumë pyetje profesorët. Ish profesorët, sidomos, gaboj, në? Errare humanum est, thot latini. Gabimi është njerëzor. Arsyet që thatë dhe ju vendoset që mos qëndronit, atëherë ndoshta edhe për arsye politike ose të tjera, tani që të gjithë shqiptarët po synojnë televizin jashtë shtetit për mirëqenie, për kushte më të mira jetese të tjera, a e keni menduar tani pasi kanë kaluar shumë kohë që ndoshta mund të shkoni një ditë për të jetuar atje me qenë se edhe jeni familiarizuar me Francën si vend? Po, tani nuk shtohet më pyetja ashtu sepse jam po afrohem të 70-të. Ishte më mbas 90 kur ra regjimi komunist po. Kishit një jo, pa ta presione nga miq, nga shok, sidomos pasi zbuluam që një mbir ishte me autizëm, dhe siç është paragjykimi që kujtoni se autizmi është si një apendicit që shkon në operon ose një tumor që duhet ta bësh larg pa shpëtosh. Por në 97 isha në Francë, në një shtëpi për këtë shtëpi krijimesh, krijuesish dhe përkthyesish. Dhe më bëri një miku im, një shkrimtar që ishte vendosur në Francë tashmë, azilant ishte, presion që rri këtu. Thash jo. Jo, thash jo, nuk mundem, nuk mundem. Isha 50 vjeç atëherë, nuk mundem. Problemi im është që kam rënj. Do më natë kohë kisha rënj dhe kam rënj, tash nuk ikim. Mua më duhet ai malidajtit ta shoh gjë mëngjes. Megjithëse ma kanë zënë pamjen me ato përbindja arkitektonike ose arkitektural, po e kam demonstruar peizazhin. E kam demonstruar peizazhin, jam i lidhur me tokën. Me tokën, a? Ta shoh nga qielli. Dhe ne kemi vende të bukura. Po, profesor, ka vende të bukura, po shumë vetëm nga ana pamje pamore, është nga pikpamje pamore, por është problemi që kam lidhje shpirtërore. Kam lagjin e vjetër ku jam rritur, lagji Al-Mahalla më saktë. Kam lidhje, jam njëri që lidhem. Është një jetë të rejetuar këtu, po gjithsesi do ta mendoja më parë. Përgjithsisht i njohim si një person me natyrë të çlirët, mos kokçarse në lidhje me mënyrën se si thoni gjërat. A ju bën kjo një personazh më të spikatur? Po nuk e di, jam më spikatur këtë do thoni ju, po puna është që Mbasi era diktatura. Por edhe përpara me shokën rreth të ngushta bënim po ishim diku anash. S'po them kundër, po anash ishim. Sidomos mas në vitin 92-93 kur Enver Hoxha filloi një pastrim që zë pushonte më. Filloi. E vazhdoi. Arriti kulmin atë. Arriti kulmin e pastrimit. Isha diku anash. Kishim shumë kujdes rrugëshim dhe pastaj më sira isha i çlirat me një rrethet vogël isha i çlirat. I kam gjatë timet, i edhe i mat ishte i çlirat. I kam gjatë tezës time. Jo, no, i me më ishte më vigjilent këtë, po na donte të na mbronte me këto kritikat e vogla këto. Por në shtëpi i mat që në vitin 56 kur ishte bërë një pastrim, Roxha kishte pësuar një goditje, jo shumë të rëndë, po e pësoj një goditje. Ndonë se ishe një nga 200 të parët. Du t'ishtë i qlirët që të promovosh edhe letërsin erotike? Po, pasaj unë që këta akshu nga pipami erotike, të rinjë të moshës time, atë ishim të qlirët, tregonin për saleta, i shikonin vazhët e bukurën, të rinjë një... Tregonin të eksperiencët? Po, si shqiptari me zeo e ka këta. Flet, do të mburet, djali. Njeri homo albanikus... Këtë eros në erotike e ke të trashëguar nga familja, e ke të kultivuar në Francë, ku bëse keni njohër... Po, dhe shurin e pasë... Francë, unë ishe i dyzuar, dhe më thënë këte ishe... Si kështë kontaktet me femrat franceze? A, po, shka, mundesh një vitet sa që të... Të emancipohesha seksualishtë, se isha i virgjër për vajtati. Në atë morë, dashurin time të pare, kam shkuar një shqiptare të klasës, shkuar një klasës, me letra, me letra, se s'kishte SMS-ër a gjera kështu. S'kishte atë. S'kishte Facebook. E dhe dështova sigurisht, sepse ishte ishte, po. Kjo e Francës ka qenë me këmë në tokë? Po. Kjo dashuria e Francës ka qenë e para? Po, ishte e para. E para. Ujo, dhe vajtë që kam njërë në Francë, më shkujtojnë se kam listat gjata mbi 100 dhe, ja. Ato vajtë që jam me se cilën bjen dashuri. Me se cilën bjen të bjen dhe tre?
Në një formë se cilën, zëmëndën, bia me një dashuri, rinim sa kohë, pasaj, okay. Sepse ishte një gjë që ishte një ngërsh brënda me, që unë nuk dohet ashtu e shumë lartë dashurin, sepse e dija që priste ata që marto, që bënin kërkes për të martura me tuaj. Dhe ishte e dija këtë gjë. Në gjithë së kishtë ndodhë rakohë, më pas ndodhë, njëri që bëri kërkes këtu, një Frances, një shqiptar që kishte dhënë Francë pas me edhe e futën burg, po futën burg. Po unë dija që kjo marrëdhënie me tuaj ishte e rrezikshme, që bërçat e prindë provoja. Por provoja, çka kisha dëgjuar. Por bija ndash nuk mund të shkoj me një vajzë pa rënë dashuri. Kështu jam edhe sot, ë, Niki. Ë? Po pse ekziston? Ë? Pse ekziston koncepti që vetëm një herë mund të biesh në dashuri? Ai, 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 ai. Stereotip. Ja, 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 shiko. Dashuria parë është termet, është tsunam. Pastaj të tjerat janë të trondisin, të trondisin. Janë dallë këto të tjera. Ja, ja, po janë dallë, si termet, që bie 9 ball, pastaj 8, po ka diçka që përsëritet dashuri, ka diçka se është po kjo mendje, po kjo tsunami ishte Franca apo? Ishte deri diku ishte. Po tsunami i Haitit apo më ja, ja, termet i Shqipërisë. Po ska qenë pak ball. Po, po, po. Ju në Shqipëri pra. Po. Dhe duhet të them që nuk mund ndodhë të ndryshe. Unë kështë e filluar dhe shkruja poezi, në i tregim të vogële kështë e shkruar kështu. Dhe kisha nevoj, formula është e vonë, po tani e gjitha, më mirë vonë se kur, kisha nevoj për një supë ku të mbështetisha edhe për të qarë. Kjo është dashuria. Ke nevoj për një supë, jo vetëm ku ti mbështetesh kokën e vetëm, në basi ke bërë dashuri, pa marahtin sublim, por edhe në basi ke një problem. Ke nevoj të qarë. Pavarësisht tek ne është ideja ka qenë kontime që gocat qajnë, themrat qajnë, me burrat nuk qajnë. Jo, qajnë. Nuk janë burra ato. Qajnë për brenda, po duhet qajnë edhe për jashtë. Po, sepse kështu është jeta. Por nuk ka burra shqiptar që qajnë nësa kuptojnë. Kanë ata egon e... Duhet ke, duhet qajnë nga brenda, po, pa qajnë nga, po duhet qajnë. Se është faqin. Po, se është shenjë besimi, të qash në supin e një vajze, që e do, vërtet e do, është, nuk është duhet asaj, unë jam i yti, unë të përkas, jo vetëm tim për këtë mua. Trup, me mendje, është edhe emision gjithë. Në përmjet, lotit kalon një lidhje shumë e bukur. S'ka nevojë për fjalë. Që vërtet. Atëherë, ju profesor, jeni një nga intelektualet më shquar që keni reaguar për çështje, për problematika të qoqërisë shqiptare nga më ndryshme, duke përfshirë këtu edhe politikën, kulturën, madje edhe arsimin, problemin e maturantëve apo. A mendoni që nga ana tjetër reagimi i shoqërisë shqiptare është lëpër dëshiruar dhe mendoni që kjo sjell edhe mos zgjidhjen e disa problemeve. Në fakt, nëse reagimi do ishte më i madh, atëherë edhe do të rishej vëmendja për shumë më tepër problematika. Fiona ke shumë të drejtë. Tek ne ka një ngërç qark akoma se kemi hequr qafe si shoqëri. Për shembull, që shpjegohet me faktor historik, nuk po shkoj deri tek ilirët dhe shqiptarët e kohës osmane. Që nga 50 vite. Po, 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 50 vite ka një ngërç, domethënë tek ne shoqëria civile shumë e dobët. Sindikatat janë pjesë e shoqërisë civile. Tek ne nuk ka sindikata. Ato që ekzistojnë, që luajnë një rfarë roli, sidomos bashkimi i sindikatave të pavarura në kurra diktatura, janë sindikata politike ose të financuara nga parti politike. Po, lidhen me politikë. Sindikatat ne bëm çmos dikur në 2004 të krijonin një sindikat të profesoratit universitar në Shqipëri. Pamundur. Sepse pedagog të thjesht kishin frikë se po të futeshin në radhë sindikatëve të reagonin kundër një padrejtie, mund të humnin vendin e punës. Po, kjo është frika. Po. Këtu duhet guxim. Nëse të gjithë, nëse krijon sindikata fuqishme, që do kenë probleme, të përballen me pushime nga puna, etjera etjera, ndoshta edhe me pendjekje në gjykat. Atëherë do krijohet një traditë që këtu ka sindikata. Ku ka kush i mbron interesat e punonjësve? Si në bujqësi, në industri, në... Tu nuk ka. Në Francë ka sindikata në polici. Po të fundit reagojnë sepse qeti nuk po në mbronë. Që u dojnë disa policë, dikush sa të keqë bërë, si vunzjarin furgona e kushin policët, ata u dojnë. Ishin 4 veta. Njëri është në gjendje shumë kritike. Dhe duhen sindikatat. Janë ekuilibra. 50 vjetë sindikata kukula, tje vetëm duhet orkisnin, dhe për një maj bëri një parakalim. Pseudo sindikata, si që fare sindikata. Sindikata, sigurisht. Sigurisht, dhe pastaj shkonin gjithë, derat ishin kodrat e liqeni dhe hanin qofte me pini nga i birë, dhe kjo është. 8 mars, 1 maj, janë dita proteste. Pikërisht të kohë, ose sensibilizimi. Kjo nuk ekziston. Profesor intelektualve dëgjohet? Flasin intelektualë, janë të cëpëzuar, janë të cëpëzuar, se cilë si qëtë fatos kërë bënja, për cilën kam shumë respekt, me gjithë se jam gjithmonë dakord 100%, se atisht 100% dakord, është fatkesi.
sepse jemi mendje ndryshme. Por është një intelektual i shquar që ka guximin thotë vërtetë të mëdha. Dhe thotë ne jemi ata që bëjmë gam-gam, secilin qofshin e tij, dikush punon në një gazetë. Nuk ka një organizëm, nuk ka intelektual që janë të fuqishëm, po. Ismail Kadri është një intelektual i fuqishëm. Ka analistë janë shumë këtu, s'po them emra sepse po thotë se do bëjnë dikush. Por këtu duhet bashkimi bën fuqi. Fuqin. Profesor, përpos kësaj mos ndoshta, përpos ngërçit të mos funksionimit, mos është ndoshta një ngërç komunikimi, nisur edhe nga protestat e ndryshme, reagimet e ndryshme që kanë ardhur edhe nga profesor për çështje shumë të përgjithshme. Ligjërsimit për shemb. Po, ka student shumë studentët që janë përpara, unë ju do të qeni përpara. Absolutisht, po thoja që ka patur edhe profesor që kanë ngritur zërin, që kanë organizuar, kanë qenë pjesë e protestave. Por unë mendoj që përpos mos funksionimit, mendoj problemi është tek komunikimi. Pra nuk ka një komunikim midis këtyre që protestojnë dhe që ngrenë zërin për këto problematika dhe pastaj letimi personave që marrin ekzekutivit mbi këto çështje. Ne po shikojmë tani. Praktika e referendumit tek ne lë shumë për dëshëruar. Rastin e fundit lidhur me importimin e mbetjeve plerave. Duhesh një referendum, mendoj. Duhet. Në Zvicër, më fani për krahasimin, ëh? Po vendi vogël si ne. Në Zvicër, për të prerë një pemë në një kanton, kanton është një ndarje e iniciative, bëhet referendum. Për të qetur delet ishte një gjë përpara zakonisht, për të qetur delet bënin referendum. Po, një referendum. Ka xhami për një minare, për të ngritur minare u bë referendum. Domethënë, pavarësisht përfundimit të referendumit për minare, puna është që duhet praktikuar edhe demokracia direkte, çka është element referendumi. Element i korrigjoni nëse bëj gabim, ëh. Se njëri pa gabushëm s'ka, se po mendova që je i pa, po të mendosh je i pa gabushëm, aty fillon. Është fillimi i fundit. Është pikërisht fillimi. Unë shoh qeveritarët tanë. Majtas, djathas, po sidomos majtas, janë pa gabushëm. Janë pa gabushëm, i din gjitha, nuk gabojnë. Qoftë majtas, qoftë djathas, siç do rinë një pushtetar, një kryeminist, një president thotë, gabuam këtu. Imagjino kultura do rëndë. Po mundu nuk e pranon të gabimi. Gabimi është faj ose gabimi është një qyrk, i thoni qyrk, një periçe, që nuk e vesh asnjëri. Profesor, keni bërë fjalorin erotik të parë në gjuhën shqipe. Faleminderit që më kujtove se nuk e bëja pyetjes. Po, ishte një farë guximi për. Faleminderit. Me një term këtë fjalor, me këtë si do të përkufizohet politika shqiptare këtu 25 viteve. Ka përkufizuar populli ynë. Jo, ju personalisht, ju personalisht. Populli shqiptar, politika është kurrë. Po. Dhe dikush më ka thënë një shkrimtar që s'deshë që mund t'i thoja emrin, thashë po të citoj? Jo, tha. Kur politika është korrupçion, politikanët janë kurvar. Logjika më e thjeshtë. Po populli që voton politikanët si bie tim le. Është populli që voton politikanët është voyeur, që shikon ata që shikon. Vrimacil. Jo gjithë populli, ka një erë. Pra, për të kthyer tek lirshmëria ime është që duhet të thënë gjërat hapur. Po. Të në thënë gjërat hapur. Kështu ndihesh më mirë. Autizmin e timbiri, çështje madhore në tërbotën, jo pse është i mbir me autizëm, por se ka në sot në Dakota të Shtetit Bashkuar, një fëmijë në 100, në më pak se 100 lind autik. Sindrom. Ndërkohë që kur lindi i mbir para 29 vjetësh, nuk e di çfarë është autizmi. Nuk e dimin shqipuj çfarë është autizmi. Dizhë, jo është lind. Shumë problem autik. Mungesë informacioni. Po. Dhe 19000 para 30 vjetësh. Tani 1100. Është më po ditën kur ta zem gjysma, më se gjysma e banorëve planetit do jetë autik. Çfarë ndodh? Gjysma tjetër do të punojë për ta. Sa në lidhje me këtë çështje ju para pak kohësh keni shkruar një letër për birin tuaj, për Gersin, po. Kemi shkëputur një paragraf të shkurtër, do doja ta citoja. Po. Po, po ty, po si vëllezrit dhe motrat e tua me autizëm, çfarë fati u pret? Sikur të paktën të kishte institucione për të vetmarrit si ti, si të tjerët që u ngjajnë, në mënyrën që ne, prindrit e tu, prindrit e tyre, të mbyllnim sy të qetë deri diku, duke menduar se ti, djalin, fëmijët e tyre me autizëm, nuk do të ndiheni të braktisur, edhe më të vetmuar se sa jeni sot që ne jemi ende gjallë. Doa të pyesja është më tepër se sa ju shprehni lindjen tuaj, duke gjatë gjithë letrës, a është kjo, do të thënë, në mënyrë implicite,
një solidarizim për shoqërinë, a duhet të bëhet më tepër për autikët, sepse dihet që në vendin tonë nuk është se kanë ndonjë përkraje. Përgjithsisht. Po bëhen përpjekje në vendin tonë, por problemi qëndron. Qëndron dhe është problem shumë i madh. Një nën fëmijësh autik më pyeti dikur kur unë botova libër nga është nxjerr kjo letër, ky fragment, pyeti sa jetojnë këta fëmijë? Jetojnë gjatë? Pyetje të mërshme, ha? Do të thonë ajo uronte vdekjen e fëmijës. Thjesht. Do i thash, edhe jetojnë gjatë, i thashun. Inshallah, tha atëherë, tha ç'a them, tha. U trondit. Inshallah e marri me vete. Ai që do vdesi i fundit nga çifti baba, mama, ta marr me vete, të vdesi, dhe fëmia bashkë me atë. Si gjinosi. Po. Atëherë, kësaj bie që ne prindrit e kanë përsëritur dhe do ta përsërisim me forcë në drejtim qeverisë, në drejtim të shoqërisë shqiptare. Ne prindrit e fëmijëve autik, duke pasur parasysh këtë mangësi të mërshme, këtë bështet që kanë shoqërisë shqiptare për të marrë ngarkim këta fëmijë mas vdekjes së prindërve, po. Neve na mbetet vetëm një zgjidhje. Kur ta ndjejmë që jemi duke vdekur, do vrasim fëmijën, do vrasim dhe veten tonë dhe e shpëtojmë shtetin, shoqërinë nga një barrë e madhe. Dikush më tha, kur e thash këtë në një emision, më tha, oh, po, shpresa vdese fundit, dhe unë i përgjigja, dhe do të them e tani, shpresa vdese fundit, por është varosur e gjallë, e para, dhe jo e fundit. Si të shkojnë punët. Unë e di që kjo është problemi përboqëm, që gjithë vendet më zhvilluar kanë probleme, po këtu nuk po bëhet asnjë përpjekje, po reagojnë prindrit. Mblidhen në shoqata, është një fondacion i zonjës Berisha, por nuk është një fondacion që merr ngarkim fëmijë mbas vdekjes. Nuk është bërë as sa duhet. Deri në një farmoshë trajtohet. Kur e morët vesh që djali juaj Gesti, djali i dytë, kishte këtë sindrom që ishte pashërueshme. Cili ishte reagimi i parë? Reagimi i parë ishte jo, nuk e di. Mos si u ndjetën e parë, çfarë trajtohet? Një tronditje për të tsunamit. Po, po, një herë kisha parë filmin The Rain Man. Me Dustin Hoffman dhe Tom Cruise. Po, por u trondita shumë sepse fillova të lexoj, u interesova dhe ishte tre muajt e parë i me shoqe dhe unë patëm trondita shumë thellë. Shumë se filloj pastaj më vonë kur sidomos kur bëj dhunsh, kur bëj dhunsh. Mosha adoleshencës besoj. Po, adoleshenca, adoleshenca. Megjithëse i mirë friste dhe flet, por imagjinoni ato familje ku fëmia nuk flet, smerd vesh me. Ço drama ka, ço drama shka. Dhe shpesh çifti thërmohet, ikën o gruaja o burri, Elen, sidomos burrat ikin, po katë gratë. Prishin familjen. Dhe kjo ju ka transformuar, ju ka bërë njëri më të fortë besoj. Kjo më ka bër po. E mlodhëm vetëm edhe ish me shoqet e unë, dhe tham, sa ti jemi gjallë, do bëjmë shmosje, t'ja bëjmë jetën sa më të kashme. Je keni pranuar diçka? Po, e pranuam, po duhet pranuar, u përballëm. Nuk u zbythëm, kjo është fjala, ha? Zbythëm në kuptimin, nuk u zbrapsëm, ha? E pam problemin në sy dhe bëm shmos që mi po jeta shumë e vështirë. Dhe do vi një moment që unë s'do kem më fuqi, asnjë me shoqe. Pastaj do vi një moment tjetër që ne do vdesim, ti nuk jemi të pavdekshëm. Kështu që problemi mbetet, problemi mbetet, por duhet luftuar. Thirrja ime e dëshpëruar është që prindrit duhet luftojnë, të bashkohen midis tyre. Është një mesazh. Të heqin dorë nga sindroma shqiptare e krijimit të një organizmi social shoqëror dhe e shpërbërës ati në 2, 3, 4, 5, kështu. Fenomen shoqëri fragmentarizimi, kjo është fragmentarizimi. Dhe duhet luftuar, ka përpjekje, ka projekte. Mi po, është tani për tani, perspektiva është zymët. E rëndësishme është tani ka një informacion më të gjërë, të gjithë po, ka informacione, ka informacione, ka informacione. Për të dalluar, për ta trajtuar dhe sigurisht pas ato që ka mundësi edhe. Prandaj duhet folur për gjitha problemet. Duhet folur apo për gjithë. Profesor, keni përkthyer numër të zakonshëm librash, mos gaboj 80, ishte. Po, me gjithë veprat e Embrozit, bra. Ato janë bashkë përkthime, se keni pesë veta që përkthenim ato. Keni bërë një numër të caktuar librash personal 20, pa përfshirtur artikuj pafund, shkrime, mos i mdhënë në universitet për gati 30 vjet. Realisht pse shkoni në gjendje të shpirtërore, mendoni se kjo mund të ndikojë tek të tjerë për të ndryshuar diçka, apo thjesht e bëni se duhet bërë? Jo, jo, nuk e bëj se duhet bërë. S'ka kush e bën. Jo, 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 është një impuls i brendshëm që vjen nga rrënjët e shpirtit tim, nga sukëshenca ime. Të shkruarit është një arrati, është një arrati, është një meditim, është një terapi që për sa kohë që unë shkruaj, unë jam në një botë tjetër. Dhe shkarkoj gjithë streset e mija.
harroj gjithçka për një moment. Edhe autizmin tim biri, edhe shtër lodhin e madhe të si më shohje që ajo është heroina e vërtet, sepse ajo kam ndenjur sakrifikoj pasionin e saj pikturën, se ishte piktore dhe ilustratore librash për fëmijë, për të qëndruar djalit e koka, se dikush duhet fitonte bukën e gojës. Futen një realitet tjetër. Po, dhe krijohet një realitet tjetër. Dhe pastaj shkëputem sigurisht. Shkëputem sa herë që është nevojshme. Vetë vetën dhe e gjem prapë. Pa e gjej prapë. Dhe jam më i fortë. Autizmi i mbiri më ka bërë më të ndjeshëm ndaj tjetrit. E dëgjoj më me vëmendje tjetrin. Do të thotë më ka bërë edhe më të mirë. Nuk e di këtë, kjo u takon të tjerëve ta thonë. Unë s'mund të gjykoj, jam bërë më i mirë, më i keq, por jam që jam bërë më i vëmendshëm ndaj tjetrit po. Profesor, cilat janë arsyet kryesore që u bën të çasim një tekst të caktuar, pra që diferencojnë për ju një libër nga një tjetër? Ka shumë arsye. Zakonisht ka përkthyes që veprojnë për këtë institut të bukën e gojës. Marrin libra që ofron botuesi. Si punë. Punë, ja. Ka përkthyes, jemi ndoshta një pakicë që përkthejmë libra që na pëlqejnë. Për shembull, Mirira Kumbaro, ministri aktuale, i studentja ime, ish kolegja ime, ish bashkëpunëtarja ime kundër korrupsionit, aty ku ishin fakultetin ton, sot ministri siç e dinë kulturës. Ajo edhe ajo është kështu. Domethënë, një libër e lexojmë dhe po na pëlqejo, e përkthejmë. Madje na ka qelluar mua të paktën ta përkthej librin, ta filloj ta përkthej pa e lexuar deri në fund. Që më kam bërthyer që në fillim, më ndodh rast. Është kundër rregullave të përkthimit. Nga ana profesionist, është kundër rregullave të përkthimit, për të përkthimit. Përkthimi. Jo, jo, fjalë tani për vendin. Jo, është janë rrënjët në subkonsciencë, që pëlqen edhe përkthej, pëlqej, pëlqej, përkthej. Ke ekuivalentuar, barazuar aty, aty, aty. Po. Me qënë se ju në të gjitha veprat tuaja dhe në të do të në kërë një libra, se vepra, kërë dhe thua vepra, tani vepra të e nverojshës për para, e të mërshme. Pas në që të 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 Sa ishin 50 vet apo se i përktheshin 7 gjuhë të botës. Pra, duhet të kushtojmë në libra. Në librat tuaj edhe në çdo intervistë apo kudo që jeni shprehur, keni thënë që shpesh ne kemi të vështirë t'i shprehim me fjalë ato që ndjejmë, domethënë përshkrimi detajuar i diçkaje, përshkrimi me fjalë asaj që shpesh njerëzit e kanë të vështirë për ta thënë, është shumë i rëndësishëm. Atëherë sa mendoni ju se leximi i një libri merr përparësi në krahasim me ndjekjen e një filmi apo është diçka që ka qenë libri apo filmi është? Ah, kjo është debat i vjetër. Në provoja ime, ku kam lexuar në fillim librin, detyrimisht i kam imagjinuar, përfytyruar personazhet siç kam dashur vet. Si autori mund t'i përshkruaj tiparet, por unë e shoh me xhirim të ngadalshëm. Kur lexoj është një film, unë funksionoj me imazhe. Don kur lexoj nuk është thjesht substanca kuptimore që përthith truri. Jo, unë lexoj me zemër. Lexoj me tru, por lexoj edhe me zemër. Don sytë e mi kanë lidhje me truin dhe me zemrën. Dhe e përjetuar atë që i përjetoj dhe i përfutyroj. I shoh. Po është një film. Kjo është pak kaotike. Po ne gjithë jemi çik kaotik. Thot një psikiatër amerikane, Justin, Franz Justin, thot, po, së fëmija në barkën në nësë autik, është i mbyllur, këputur, është i marrë nga arkim. Që e në autikë, thot, fëmija do një, të fëmija të marrë nga arkim. E mbyllur të kapitull. Pra, e përfitroj. Kur shoh filmin, shpesh, jo gjithmonë, shpesh zhgënjehe. Sepse bie kundërshtim. Se transformuar. Zgjedhja e regjizorit, skenaristit, regjizorit, kameramanit, me zgjedhjen time. Kur shoh filmin, fillim dhe lexoj librin, nuk imagjinoj dot se më dalin fytyrat e personazheve siç i ka konceptuar diku tjetër po në ekran, siç janë konceptuar në ekran. Kjo bën që unë mendoj që duhet të lexoj librin përpara. Por ka filma që më ka dorë një kam e parë filmin me atë që ka luajtur rolin, s'më vjen emri, po i bie tas tjerës. Sean Connery, erë emri. Që ka luajtur filmin në emri Trëndafilit, sipas romanit të Umberto Ecos. Dhe kur lexova librin pastaj nuk pata asnjë zgjënim se ai film është i përkryer, gati i përkryer. Shikoja personazhin që përshtatet dhe përshtatet shumë në mënyrë të zakonshme. Njohës i miri, po themi i erës ose i botës së brendshme femërore franceze, njëkohësisht edhe shqiptare. Po e pyetim që në një peshore imagjinare kë nga do anonte? O
femra është femër kudo. Po këtë kërversoni më shumë? Zezak, e bardh, e verdh, e jeshile. Kam të njëtin tinguj, me qënë se është dhe libri tinguj? A, po, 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 aluzion dhe libri tinguj të trupit. Kusht të më shumë tinguj ke ju? Një femër francete, po një femër shqiptare? A kjo va? Kush ka sjell, basta e keni mbyllur këtë proces? Po, nuk dihet. Si dihet? Kërkoj ndjesë me shoqe. Shumë të vërtetë për shkak të gjendjes familjare. Të lutem, mos më përçaj familjen. Pra, e tërheq humori, humori, humori rëndësia e humorit, ëh, sera. Humori është shpëtimtar, e thot Freudi shumë bukur. Lidhja e humorit me subkonsciencën, fantastik. Pra, ishim tek Erosi femëror me Erosin femëror shqiptar dhe një francez. Po, po. Shiko, dashuria nuk njeh ngjyrë lëkure. Nuk njeh botë kuptime. Dashuria është një po e bëj pyetjen. Kë keni dashuruar më fort, një femër shqiptare apo një femër franceze? O shiko, kur dashuroj dashuroj, ja. Po gjithmonë është diskutosh më e fortë të tjera. Nuk e di, në fakt dashuria është po ajo po përsëritet. Mendoj unë. Nuk kam gjithmonë në këtë mendim, në rast se kur edhe ndroj mendje, po. Shpesh më thonë ndonjë shpesh më thonë. Po, një partnerja kam përshtypjen që duhet thoni këtë përgjigje. Nuk e di, mund të jap edhe përgjigje tjetër, ndryshon njeriu, ëh, se ndryshon rrethana, ndryshon marrëdhënie, ndryshon mosha, ndryshon. Njeriu nuk është një rezultati i diçkaje, i bashkëveprimit të sa forcave. Nuk është rezultati, është rezultantja. Rezultantja në për fizik mund të ndryshojë. Rezultati është njëri, jepet njëri s'ka mbetet. Mund të di jep pa hirin. Rezultant. Po, varet më shumë për këto. Por unë mendoj që dashuria e vërtet si ta them, është tek njeriu brenda, siç është urrëtia. Kështu shkon kjo punë. Në qoftë se do e bardha dhe e zeza, zhurma dhe qetësia, dashuria dhe urrëtia janë bashkë. Këto thonë. Po urrëti. Ah, po të urrëti kë? Është një nderi masë që ju bëj, se urrëti është një ndenjë paqe fort sa me ngjyrim me shenjë tjetër, sa dashuria. Po, dashuria me urrëtin është pran, sa që un kam krijuar një fjalë, dashuretja. Dashuretja. Të dashurej. Po, një zorë jam dhënë dashuretje. Po. Jacques Salomé, psikolog kanadez, ka nxjerrë një libër që quhet me titull fantastik, shitur në qindra mijëra kopje, që quhet Folm, tre pika, kam ka gjëra për të thënë. Pra pas më fole ti, unë s'kam që të them. Vërtet. Komunikim. Kush është komunikim? Folm, tre pika, kam ka gjëra për të thënë. Dhe ai thotë prandaj, gënjeshtar, gënjeshtar, tri herë gënjeshtar. Ai që pretendon që kur nuk ka urruar vdekjen e njeriu të dashur. Kam dëgjuar nëna që të lodhura nga jeta e përditshme shqiptare, me fëmijën përdorë ngarkuar dhe fëmia përpas të gjurë, rrezoi, filloi qante, ajo lodhë. Vdeksh. Nana ti thot vdeksh. E pra është vërtet. E po është termi që e gjejmë kudo, në rrugë kudo, po. Po, po, është mërshëm si nana të thot vdeksh fëmijës. Po s'është më nuk është më nana që ka lindur. A vdeksha për ty, kjo është e kemi më. Është gabuar kemi me dhon, jetofsha un për ty, si vdeksha un për ty. Mhm. Më dikush më thoshte, po mirë, në rast se do vi dikush të vrasë, do të dal përpara. Mirë, mirë, dakor, po ti vdes, ti jetosh. Po ne kemi tjetër. U sa im ju t'ja hash syrin. Ç'ka syrin? Kanibalizëm. Që të mëshme, e të dhunë, kemi dhunë, ka pra dhunë, deri në përkëdhejnë. Profesor, nuk e di si jeni me rrjetet sociale, që ofse i përdoni... Profesor, është ka Facebook. Po, flasë me eksperiencë personale. Unë jam i përdoru si regullë të Facebookut, i rrjetet të tjera jo. Dikush ma kishte hapur një konë... Një falcë, një adres falcë. Po, po, e kështë e në emreti për jeni në vendin time. Se kam si shumë të shtoj në miqve aty. Në qofse do të abri, po një adres do shikoni që ka një numër të caktuar të rinj, dëshiroj që kopion atë që ne e quajmë shpesh stili Kardashian. Pra postim pa fund të pjesëve intime të trupit të tyre duke mos dhënë asnjë element tjetër për sa përket kulturës. Mendoni se është një mënyrë për të tërhequr vëmendjen, nuk kanë çfarë hapin tjetër apo nivel i ulur kulturor. Është një çik prostitucion kjo. Ose virtual, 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 sigurisht. Ti e fton tjetër shohë pjesën më intime. Mbas nuk e di, ndoshta nga që aty ku hyn rrezet, ku hyn dielli, nuk hyn mjeku. Ka shumë shpjegim, po pse? Nuk e di, po është një, nuk e di. Se të shojmë bëhemi si Kim Kardashian, do të shojmë bëhemi si intelektual. Sepse sot nuk kam në kuptimin grumbulli desh, sistemi desh, nuk kam ideologji, sot ka videologji. Sot nisemi nga syri, nga të parët. 90% informacionit shkencërisht merret nëpërmjet syrit. Që nga lezimi, që... Dhe imazhi tashi, video, imazhi, është bërë... Është fletë shumë dhe tani nuk e di, unë mendoj që... Ka dhe anë e vetë pozitive, sigurisht. Po, të dhe kështë... Jo kjo aspekt, po... Po, po është, si të është... Ky është deformim. Pjersia e lehtësis. Gjera më të edhe të rëshketë, shkërë.
Kjo është deformim total i njeriu dhe i mjetëve të komunikimit. Janë arritur ca kufi, limite, si që thuhet sot, ca caqe, që ka përzimin cilave mund duhet i mbashtu me rëzikja. Keni sjell, profesor, ditë të fundit, kohë të fundit, le themi, një liber, keni sjell në Shqip, shkuma e ditëve. Qëfar ka të veçantë për ju ku tekstin? Ashtë një liber që duhet lexuar nga çiftet e reja. Për të parë se si dashuria është sjell aq lumturi sa çdo vëmendje. Është një liber krejtësisht ndryshe, është shkruar para 45 më tepër. Është botuar në 47-ën. Mos gaboj. Po, është botuar në 47. A lidh diçka me këtë libër apo? Po, më lidh me diçka, pra është një libër ku dashuria është nga një kënd tjetër. Fillon me martesën. Zakonisht përpiqen të bashkohen, të martohen, të jetojnë bashkë, nuk mundet. Fillon me martesën dhe pastaj ndodh ajo që ndodh, unë zota them, se nuk e di. Është një libër ku përballesh me të vërtetë të mëdha, ku ka dhime, poezi, ka dashuri. Dhe është një libër që me cilin më lidh fakti që autori ka lindur në mars të 27-s, libri është burtuar në mars të 47-s, ku ka lindur në mars të 27-s, e kam thënë këtë, dhe unë e kam lexuar në mars të 67-s. Kur isha 20 vjeç. Marsi. Ai ka vdekur pastaj 40 vjeç autori. Ai ka vdekur 39 vjeç. Në mars çfarë viti? Ka vdekur ai? Jo, ka qenë 23 qershori. Jo, po domosht një libër që e kam lexuar më katërë që është një kryetepër. Unë mendoj që duhet të lexuar. Ja vlen tale. Është një libër surrealist, ka gjëra të bukura, kur sëmuret kjo protagonistja, ngushtohet shtëpia. Kur bëhet një kamë tepër dritë. Përjetojnë se. E rëndësishme është që ne teksa lexojmë, idealja e një përkthimi është ajo që ne të duket sikur na duket sikur këtë libër e ka shkruar një shkrimtar shqiptar dhe këtë e realizojmë përmes përkthimeve tuaja. Ne jo vetëm lexojmë, por edhe kuptojmë se të lexosh dhe të kuptosh është ndryshe apo jo. Absolutisht, pra, të paktën ta kemi këtë lexues. Faleminderit që ishit me ne në këndin e ekselencës. Kënaqësi e madhe gjithmonë t'ju kem në studio. Faleminderit që më ftuat. Bashkërisht. Shumë mirënjohës dhe tashi do këndshoj vetën. Ju admiroj. Fund fare. Nuk thashë vëllai, ju admiroj. Albina, Elsa dhe Fiona. Faleminderit dhe juve që erdhët në këndin e ekselencës. Ju falenderojmë dhe publikut që na ka ndjekur. Do të shihemi sërish në këndin e radhës të ekselencës me një tjetër personazh. Kalofshi bukur.